para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Silueta e biznesmenit Dervis Martinaj është parë mbrëmjen e 7 gushtit 2022 në ambientin e një hoteli në plazhin e Durrësit dhe një ditë më pas, në 8 gusht 2022, imazhi i tij është parë në Tiranë në ambientin e një biznesi që ndodhet në zonën e Zogut të Zi. Mirë u regjistrimi me kamerash dhe më shumë se 110 persona janë mbajtur në përgjim nga policia, por biznesmeni dhe i shumë kërkuar i SPAK është faqur vetëm në 2 episodet e mësipërme. Për sa i përket vendit në Durrës, mësohet se Martina ka qëndruar në Hotel Adriatic. Biznesmeni i shoqëruar nga një vajzë nga qyteti bregdetar me të cilën kishte lidhje intime dhe figurë shumë e njohur publike, kanë hyrë në ambientet e hotelit në orën 21:15. Burime për prapaskena kanë bërë me dije se vajza është Deta Kokomani nga Durrësi, e shpallur Miss Universal Benja 2022. Farmacistja bukuroshe dyshohet se është vajza që shoqëronte Martina para se të zhdukej. Në pyetje është marrë vajza, e cila ka treguar para hetuesve se ka qëndruar vetëm një natë në shoqërinë e Ervis Martinaj në një hotel në Durrës. Por mëngjesin e 8 gushtit janë darë, ku ajo ka shkuar në shtëpi ndërsa nuk ka pasur dijen se ku ka shkuar Ervis Martinaj që ndodhi në shoqërinë e punojësit të policisë. Teksa SPAK ka vijuar hetimi dhe policia operacionale ka ndërmarrë disa operacione për arrestimin e tij. Në 17 korrik 2022, Martinaj u godit mjaftërënd duke i ekzekutuar djalin e xhaxhait, Briljant Martinaj. Shokun t'i klen vatën dhe komshion Besmir Hoxha.